Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala şerfil enbiya ve mürselin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'in ve tabi'ihim bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Falendirem Allahu subhanahu ve teala. Salata ve selamet edirgojm peygamberit më të dashur të përzgjedhurit të Allahu subhanahu ve teala Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Familjes së tij të ndershme dhe shokëve të tij besnik dhe mbimbar besimtar të cilët e pasonin në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Dhe së nderuam, jemi duke i shpjeguar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit pak me ditë për pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, veç pak me ditë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, padyshim që do ta dojnë këtë pejgamber. Dhe do të respektojnë këtë pejgamber edhe nëse nuk janë musliman. Sikurse që sot shohim dhe lexojmë prej shumë njerëzve pabesimtar, të cilët nuk janë musliman, sot edhe në të kaluarën kanë shpreh respekt ndaj pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe jo çdo respekt, por një respekt të veçantë. Pak ata cilët e kanë njohë pejgamberin sallallahu alaihi sallam. Është qudi sot me një Kosovar, për fat të ke që i themi Kosovar, thu që quditemi këj njeri ku ka jetu, se 95% musliman në Kosovë, edhe mos e pas respekt për pejgamberin sallallahu alaihi sallam, kjo të regonë për një të kaluar të çuditshme të atij njeriu. A hiç nuk ka takuar njerëz musliman? A hiç nuk ka ndëjtur në përndeje ku është përmend pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, apo ku ka jetu ky njeri? E përfaqëson popullin musliman me 95% jo në atë mënyrë që janë vetë kosovarët musliman. Do më thonë, i përfaqëson diken tjetër e jo popullin kosovar. E shfrytëzon karrierën që ju kanë besu për interesa ti personale. Veç mi hindë është atë qef dikujt, me përfitu diçka për dikujt, me lavdu ndo shkëta dikush, a ani se i prish punt me Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe ani se i prish punt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe ani se i prish punt me besimtarët dhe me adhetarët e vet. Apo e shifni në për internet e sa komente kundër atij personi, dhe jo prej muslimanëve veç, jo, po prej njerëzve ndoshta të cilët janë në foto me bira, me alkohole, ndoshta nuk janë atin namazli fare, dhe që shifët se nuk janë namazli, por në zemët e tyre gëzon respekt pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Vëzër dashur, çështja e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, fyrja pejgamberit aleyhi wasallam, sharja pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, nuk është e sigur se me e shah Allahun, a i dini pse? A i cili e shah Allahun, Allah në ruajt. Apo e ka fyu Allahun a zëvëgjel, nëse pëndohet, ja falë Allahu subhanahu wa ta'ala. Por a i cili ka shah dhe ka fyu pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, nëse pëndohet, djetarët kanë thënë, pëndimi ti nuk pranohet në dynja, pse? Sepse si mi a falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ati kur nuk është gjallë. A e ka fy pejgamberin, i ka hy në hak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi sallam nuk është gjallë që mi a falë ati. Andaj, në dynja nuk i pranohet pendimi e mjerë për te, nëse shkon i pa penduar të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka qështë rrezik që është e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi sallam në zemrat e besimtarëve. Gëzon respekt të veçant. I përzjedhur i Allahu subhanu wa ta'ala, drit për njërëzimin
dhe mëshirë për mban njerëzimin, qofshin musliman apo edhe jo musliman. E mirë për atë njeri i cili nuk e njef pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë për atë njeri i cili rreshtohet në mesin atyre njerëzve të cilët nuk gëzojnë dhe nuk kanë kur far vlere njerëzore në vendin e tyre dhe në familjarët e tyre. Ata nuk din respekt ndaj babës dhe nonës që i kanë lindë. E do të din të respektojnë pejgamberin e njerëzimit të muslimanëve mos prit për atyre. Ata njerëz të cilët e njohin vetëm materializmin, ata njerëz të cilët respektojnë njëri tjetrin vetëm për interes të dunjas, nëse nuk ka interes të dunjas, nuk e njeh. Ata njerëz të cilët nuk kanë diçka të shenjtë në jetën e tyre. Ata të shenjtë kanë vetëm epshin e tyre. Asgjë tjetër nuk ka të shenjtë ata. Pat arsye edhe amoraliteti dhe veprat e këqija të ndryshme janë të përhapura në ato mjedise dhe i shohin gjë normale. Pse? Sepse nuk kanë vlera. Populli i cili i ka humbë vlerat që i ka njerëzore, nuk po themi fetare krishtere, por njerëzore i kanë humbë. Ka shkuar edhe më larg. I kanë humbë vlerat njerëzore, atyre shtohet edhe ky fatkeq, në thojsa po themi joni, se nuk është i joni. Sepse ai i cili e shon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai është në ndonjë popull tjetër e jo popullit kosovar. As kombi ton, sepse kombi yn, po edhe populli kosovar janë 95% musliman. Allahu na uzoft. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që në ka bërë për atyre njërësve të cilët e pasojnë dhe e dojnë pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E falenderojmë Allahun azza wa jall që jemi rrit me dashurinë ndaj Allahut dhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe lutim Allahun azza wa jall të arrisë akoma këtë dashni në zemrat tona deri në momentin e fundit. Dhe të takojmë Allahun subhanahu wa taala duke dëshur Allahun dhe duke dëshur pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe aty përfundon brenga dhe mërzia dhe aty fillon takimi me Allahun subhanahu wa taala dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenetin Allahut azza wa jalla.